për shembull. Unë do të thoja, si janë manualet e Sorosit. një minut, Altin. Mos bëjmë shakan, gjërat janë shumë serioze. Pra, në qovë se ne... Jam i sigur që për në ndjek dhe një si Gjergj Thimio, për shembull, që i kanë marrë gjithë muzeu nga shpia, kështu që... Tani unë po them këtë, dëgjoni me vëmendje. Po, po dëgjoni me vëmendje. Që i ka krijuar Edi Rama, si ministër kulture, edhe Aurontarja, ka qenë drejtori i tij, për cilin unë kam punuar në 2005-2006 me kërmime arkeologjike në kohë që ishte edhe ekspedita e financuar nga Rothschild. Për të thënë që shqiptarët janë, ju ishte mesajët. Dhe në qovë se ne do marim të fondacion, krijuar nga Edi Rama, dhe të japim të gjitha kompetencat që ka ligji, atëherë nuk do kishim më asnjë diskutim. Ajo që po bëj tani, duke ditur që kjo nuk bëhet, ja është që të japim mundësi të korrigjohet ligji ekzistues. Unë jam i sigurt që me këtë qeveri nuk ka kthim prapa, dhe kjo nuk është një përvojë e re, dhe në qoftë se vetëm të përpiqemi të fusim, po themi, të pengojmë komplet ligjin, unë mendoj që ka shanse për ta korrigjuar, ndoshta, unë besoj gjithmonë që edhe kjo qeveri ka një logjik, nuk është gjithmonë që bie murit me kokë, dhe kam thënë që nuk kam në një mbështetje kur për gjitha veprimtarit dhe kësa qeverie, por ajo që bëri për akademine shkencave, për ndërtimin e akademisë shkencave, është, kam thënë që, pavarësisht nga opinioni jo pozitiv që kam pasur për veprimet e saj, është një akt patriotik. Kam përshtypjen në zotit Ceka se këtu ndajemi në fakt edhe në nivel personal, ne mendojmë që e kundërta ka ndodhur me Akademinë e Shkencave dhe mbi të gjitha Akademia e Shkencave nuk e përmbush misionin e saj dhe maksimumi që ka bërë si veprim publik në kohët e fundit ka qenë të kundërshtoj dhe të shfaqë zilin e saj të vogël ndaj ca njerëzve që mirë apo keq, shalatan apo jo, të paktën kanë një sens patriotik dhe të aspekti intelektuali punës tyre. Qoftë edhe i gabuar. Se jo për gjopo, shalatanizmi patriotik është kthyer në kushtetut, në Serbi dhe në Greqi. Ne duhet të jemi intelektual të sërës parë. U kri Akademi Shkencave... Po, Altin, do e kesh me njërë sa po të ambyllu zotin Ceka. Qabej, nuk u kri ua nga komunistët. Dhe ata që shkatruan në 2008-ën bën një akt antikomtar. Dhe rindërtimi saj është një akt komtar. Pik. Dakor, nuk kam asnjë replikë, zotin Ceka, thjesht kemi opinionet ndryshme. Zotin Goxha.